Mirë se vini. Sot do të zhytemi thellë në idetë e një libri klasik, si të lexojmë një libër nga Mortimer Adler. Është, le të themi, një manual për çdo që dëshiron të shndërrohet në një lexues vërtet aktiv dhe kërkues. Le të shohim se si mund ta transformojmë mënyrën se si i qasemi çdo libri përgjithmonë. Pra, le t'i hymë direkt temës. Kjo thënie e poetit Alexander Pope e godet problemin në zemër. Si ka mundësi që dikush të lexojë pafund, të ketë rafte plot me libra e prapse të mos fitojë mençuri të vërtet? Këtu qëndron çështja, sepse në fund të ditës nuk ka rëndësi sa libra na kalojnë në përduar, por çfarë mbetet dhe çfarë ndërtohet brenda mendjes son. Dhe kjo na sjell te një dallim absolutisht thelbësor. Nga njëra anë, kemi leximin thjesht për informacion. E dini, kur marrim fakte, si nga një lajm, por nga ana tjetër kemi leximin për kuptim. Po ky është një nivel krejt tjetër. Këtu qëllimi nuk është të grumbullojmë më shumë të dhëna. Jo. Qëllimi është të zgjerojmë horizontin, të thellojmë të kuptuarit. Është ai kalimi magjik nga të diturit që diçka është e vërtet, te të kuptuarit pse është e vërtet. Ja dhe udhërëfyesi ynë për sot. Do të nisemi nga problemi kryesor, pra dilema e lexuesit. Pastaj, do të eksplorojmë zgjidhjen, që është arti i leximit aktiv bashkë me mjetet praktike. Më pas, do të mësojmë si t'i kthejmë përgjigje një autori me rregullat e mosmarrveshjes, dhe në fund do të synojmë majën e këtij arti. Seksioni i parë, pra, dilema e lexuesit. Ne jetojmë në një epokë ku jemi të mbytur nga informacioni, por a na bën kjo më të mençur? Kjo është dilema e madhe me të cilën përballemi të gjithë. Pika kyçe është kjo. Të kesh shumë fakte, mund të jetë po aq pengesës sa të kesh shumë pak. Mendojeni pak, jemi të bombarduar non-stop me të dhëna, tituj, statistika, por ky fluks i pandalshëm rrallëherë na jep kohë të ndalemi, të mendojmë thellë, të lidhim pikat dhe të ndërtojmë një kuptim të vërtet. Kjo ide e Montaignet është thjesht briljante. Ai flet për ignorantin e shkolluar, pra personin që ka lexuar shumë, por jo mirë. Biblioteka e tij mund të jetë e stërmbushur, por mendja mbetet e cekët. Ky është pikërisht rreziku që duam të shmangim. Leximi pa kuptim krijon vetëm një iluzion dijeje, atë që Montaigne e quante ignorancë doktorale. Mirë, mjaft me problemin. Tani, le të flasim për zgjidhjen. Këtu hym te seksioni i dytë, arti i leximit aktiv. Kjo kërkon një ndryshim themelor në mendësi. Ta shohim leximin jo si një konsum pasiv, por si një bisedë aktive me autorin. Këtu fshihet një ide fuqishme, ideja e pabarazisë fillestare. Kur hapim një libër të madh, autori gjithmonë di diçka që ne nuk e dim. Domethënë, ai ka një lloj superioriteti në kuptim. Qëllimi i leximit aktiv është pikërisht ky, të ngushtojmë këtë hendek. Ne nuk jemi boshe që presin të mbushen. Jo, ne jemi pjesëmarrës aktiv. Ne bëjmë pyetje, angazhohemi, punojmë me mendjen tonë për të ngjitur në nivelin e të kuptuarit të autorit. Kjo është një analogji fantastike. Imagjinoni kur mësoni të skijoni. Në fillim mendoni për çdo lëvizje, përkuli gjunjët, mbaj peshën para, shiko drejt, duket e komplikuar, apo jo? Por me praktik, të gjitha këto vetrime të ndara shkrihen në një lëvizje të vetme, fluide. E njëjta gjë ndodh me leximin. Rregullat në fillim mund të duken të shumta, por me kohë bëhen një zakon, duke na lejuar të shijojmë peizazhin e madh të ideve. Okej, tani le të bëhemi konkret. Seksioni 3, seti i mjeteve. Këtu do të flasim për mjetet specifike që na ndihmojnë të arrijmë atë lëvizjen e bukur armonike, duke filluar me dy teknika kryesore: leximin inspektues dhe atë analitik. Ky është niveli i parë i hetimit, ose siç njihet ndryshe, shfletimi sistematik. Pra, para se t'i kushtoni orë të tëra një libri, duhet ta inspektoni. Hapi i parë, hidhini një sy titullit dhe parathënies. Hapi i dytë, studioni tabelën e përmbajtjes, ajo është si harta e librit. Dhe hapi i tretë, kontrollojeni indeksin për të parë cilat janë fjalët dhe idetë kryesore. Brenda 15 minutash, do të keni një ide shumë të qartë nëse ky libër e meriton kohën tuaj apo jo. Mirë, pasi kemi vendosur që një libër ja vlen, kalojmë te leximi analitik. Këtu fillon puna e vërtet. Është si ti bësh librit një skanim me rreze X për të parë skeletin e tij. Nuk lexojmë më thjesht për idenë e përgjithshme, por për të zbërthyer plotësisht argumentin e autorit. Ky është leximi më i thellë dhe në fund më shpërblyesi. Hapi i parë në këtë proces, të bien dakord me autorin për gjuhën që përdor. Autorët e mëdhenj i përdorin fjalët kyçe në mënyra shumë specifike. Për shembull, nëse nuk e kuptojmë saktësisht se çfarë do të thotë Platoni me fjalën drejtësi apo Adam Smith me fjalën pasuri në kontekstin e tyre, i gjithë argumenti do të na shpëtojë. Pra, detyra jon është të gjejmë këto fjalë kyçe, këto terma,
dhe të qartësojmë kuptimin e tyre. Okej, i gjetëm termat. Po tani kërkojmë propozimet. Këto janë fjalit kryesore ku autori bën një pohim, një deklarat. Detyra jon është të gjejmë këto fjalit thelbësore dhe të pyesim veten. Çfarë saktësisht po thot autori këtu? Cilat janë deklaratat e tij kryesore? Dhe së fundi, i lidhim të gjitha bashk. Kërkojmë argumentet. Një argument nuk është gjë tjetër veçse një sekuencë pohimesh që çojnë në një përfundim. Këtu ne po zbulojmë skeletin logjik të librit. Pse autori beson se pohimet e tij janë të vërteta? Cilat janë arsyet që na jep? Kur i kuptojmë argumentet, atëherë kemi kuptuar vërtet mendimin e autorit. Seksioni i 4. Dhe vetëm tani, vetëm pasi e kemi bërë gjithë këtë punë të vështirë për të kuptuar një libër, kemi fituar të drejtën për ta gjykuar atë. Këtu, leximi shndërrohet nga një akt kuptimi në një dialog të vërtet kritik. Këtu mësojmë si t'i kthejmë përgjigje autorit. Pra, pyetja që lind natyrshëm është si argumentohet me një autor. Nuk mjafton të thuash thjesht nuk më pëlqen ose nuk jam dakord. Kritika inteligjente kërkon disiplinë. Duhet të jemi në gjendje të japim arsye të qarta për gjykimin ton, ashtu siç i kërkuam autorit të na jepte arsyet e tij. Ka disa rregulla, le të themi rregulla të lojës intelektuale. Rregulli numër 1 dhe më i rëndësishmi, duhet të jesh në gjendje të thuash e kuptoj, përpara se të guxosh thuash pajtohem ose nuk pajtohem. Rregulli i dytë, mos u grind kot. Qëllimi nuk është të fitosh një debat, por t'i afrosh të vërtetës. Dhe i treti, bazoje kritikën tënde në dije, jo në opinion të pastër. Rregulli i artë është ky: kupto plotësisht, pastaj gjyko. Ky citat, ky e përmbledh gjithçka në mënyrë perfekte. Është kulmi i arrogancës intelektuale të kritikosh diçka që nuk e ke kuptuar ende. Është një kurth kaq i zakonshëm. Prandaj duhet mbajtur mend. Puna jonë e parë si lexues është kuptojmë. Vetëm pastaj vjen gjykimi. Mirë, jemi gati për nivelin final. Seksioni 5 dhe i fundit na çon në majën e malit, në nivelin më të lartë dhe më kompleks të leximit. Le të shohim se cili është destinacioni përfundimtar i këtij udhëtimi. Ky është leximi sintopik, maja e artit. Këtu gjërat bëhen vërtet interesante. Lexuesi nuk është më student i një autori vetëm, ai bëhet zot i një teme. Duke lexuar shumë libra mbi një subjekt, qoftë dashuria, lufta apo drejtësia, lexuesi sintopik krijon një bisedë imagjinare mes autorëve. Ai është ai që bën pyetje dhe ndërton një analizë krejtësisht të re, një sintezë që i tejkalon të gjithë librat individualisht. Dhe kjo na kthen aty ku e nisëm. Siç na kujton filozofi Thomas Hobbes, të jesh i lexuar nuk është çështje sasie por cilësie. Një person që ka lexuar 10 libra me thellësi është pafundësisht më i mençur se ai që ka shfletuar 1000 libra sipërfaqësisht. Në fund të fundit, arti i leximit na mëson pikërisht këtë, si të nxjerrim maksimumin nga çdo libër që prekim. Pra, të lexosh mirë është një aftësi e fuqishme. Është aftësia që shndron informacionin në kuptim. Është një ftesë për të hyrë në bisedë me mendjet më të mëdha të historisë. Prandaj, pyetja që mbetet për secilin prej nesh është kjo: me cilin libër të madh do të bisedoni herën tjetër?